Shëndetje miq, ja ku jemi në serinë e refleksioneve fine dhe sot ne do reflektojmë për kuptimin e jetës. Çu kuptim ka jeta jonë? A ka kuptim në me të vërtetë jeta juaj? A e dini? Ne lindim, vdesim, a ka ndonjë gjë më shumë se kaq? Ndoshta jeta nuk ka kuptim, ndoshta jeta ime është poshtë. Dhe nëse e gjejmë kuptimin e jetës, mos vdekja e shkatëron atë. Disa thonë që qëllimi i jetës është të gjesh kuptimin e saj. A mund të shikoni kuptimin? Se si dhe jetën? A ja vlen të jetojmë? Shumë njerëz e gjejnë kuptimin e jetës në arritjet, në shkollë, në punë, në krijimin e familjes, po më vonë edhe pasi e gjejnë të kuptim në jetën e tyre, e shikojnë që diçka mungon, është diçka më thellë, do diçka më shumë. Dhe pyesin veten, a ja vlen të jetojmë? A ja vlen të jetojmë të vërtetë? Kjo është një pyetje filozofike. Disa thonë që është një pyetje e mbyllur, disa thonë që është një pyetje e hapur. Unë do të thoj që kjo pyetje që a ja vlen të jetojmë është një pyetje kërkuese, që ne kërkojmë kuptimin e jetës, është një pyetje drejtuese, që na drejton drejt kuptimit të jetës, drejt reflektimit dhe kërkimit të kuptimit të jetës. Ndoshta ju mund të pyesni, po Gendi, po ti, si mendon, a ja vlen të jetojmë? Unë i ullur në koltukun e ndërtuar me të gjitha vuajtjet dhe trishtimet e jetësime, duke parë pikturën e ëndrave dhe ideve të mia dhe duke pirë gotën e ujit të imagjinatës shërbyer nga realiteti, unë i përgjigjem kësaj pyetje, po, ja vlen të jetojmë. Në emër të dashurisë së jetës, në emër të dashurisë së njerëzve, ndaj njerëzve, ndaj botës që ne jetojmë, po, ja vlen të jetojmë, sepse dashuria është ekuacioni i mistershëm i arsyesh, është vetë kuptimi, është vetë kërkimi, është vetë reflektimi, është vetë ekzistenca e jetës. Motja ime e thjesht është e dua jetën me Zotin dashurisë. Dhe nga marrëdhënia ime personale me Zotin dashurisë, kam arritur në përkufizimin dhe në kuptimin e jetës ime. Unë jetoj sepse jeta ime është fine, e pavarur nga puna, e pavarur nga marrëdhëniet. Unë jetoj të frymëzoj, inkurajoj, ndërtoj dhe edukoj. Fjala fine, pra F-ja, është një fjala akronim që ka akronime. F-ja është për frymëzoj, I-ja për inkurajoj, kurse N-ja është për ndërtoj karakterin dhe E-ja për të edukuar mendjen dhe zemrën me vlerat pozitive të jetës. A ja vlen të jetojmë? Po, jeta ime është fine. Ky është kuptimi i jetës sime, në marrëdhënien time personale me Zotin. Dhe unë këtë ja u sugjeroj dhe inkurajoj që ju kuptimin e jetësuaj mos e lidhni me punën, mos e lidhni me marrëdhënien, por lidheni me këtë gjë që ju i ekzistoni dhe jeni për të frymëzuar të tjerë, për të inkurajuar, për të ndërtuar dhe për të edukuar të gjithë të tjerët. Dhe në fakt, unë dëshiroj që nëse ju keni një përkufizim tjetër kuptimit të jetës, na shkruani tek eksploroj@gmail.com.